Pas më shumë se një viti që cilën e tregun e gazit në Europë, tregtarët po shqetësohen sërish, ndërsa kërkesa mbetet e ndrydhur dhe rajoni doli nga sezoni ngrohjes me inventarët më të lartë regjistruar, lojtarët e industrisë shohin rreziqe në rritje. Për këtë arsye, çmimet korrespondojnë me ankthin e krijuar. Shqetësimet përfshijnë pasigurinë në lidhje me sasitë e mbetura të gazit rus përmes Ukrainës dhe një rikuperim të kërkesës për gaz në Azi. Një dimër më i ftohtë se zakonisht shihet gjithashtu si më i mundshëm pas dy viteve të butë radhazi, dhe nëse do të ketë një dimër të ftohtë këtë vit, vitin e ardhshëm fleksibiliteti në anën e kërkesës do të ulet. Shqetësimet e saj reflektohen edhe në tregun e së ardhmes. Kontratat për dimrin e ardhshëm janë më të shtrenjtat në kurb. Pas pushtimit të Ukrainës nga Rusia, rajoni zëvendësoi kryesisht furnizimet e tubacioneve nga lindja me gaz natyror të lëngshëm nga burime të tjera, duke përfshirë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, lindjen e mesme dhe Afrikën, por vende si Austria dhe Slovakia ende marrin pjesën më të madhe nëpërmjet kësaj rruge tradicionale nga Rusia. Kjo mund të ndryshojë së shpejti. Kievi aktualisht përjashton çdo marrëveshje ndërlidhje që do të lejonte tranzitin e gazit rus, kur marrëveshja aktuale të skadoi deri në fund të vitit, asnjë kapacitet nuk do të dalë në ankand. Ndërsa tregtarët duket se nuk po bllokojnë plotësisht flukset të caktuara, komentet të tilla ngrenë një pikë pyetje të madhe. Kjo mund të rrisë sërish paqëndrueshmërinë pas një rënje që kur çmimet rekord u rritën në kulmin e krizës energjetike në gjysmën e dytë të vitit 2022. Konkurenca midis Europës dhe Azisë për gaz natyror të lëngshëm do të jetë e qëndrueshme, sipas ekspertëve të sektorit.